Të mërkurën broma u raportua se një vajzë u sulmua nga një grup i qenve ndacak në Prishtinë. Këto raste janë shpeshtuar në kryeqytet. Qytetarët tonë se shpesh friksohen se do të apësojnë nga këto kafsh pa përkujdesje. Prandaj kërkojnë veprim nga institucionet. Kum dëgju shumë raste dhe kena po shumë raste që kanë ndodhur, sidomos gjinisë femnore që janë më pak të fuqishme më mbrojtën edhe nuk është e mira jo muen qenë të ndacak në qytetin tonë. Po na bizdisin shumë, edhe ma shumë kanë drejt qetë të ndacak se qytetarët që jënë qëtu. E hoj njerin, jashti njerit frigën, jënë helmu njerëzit, gjithë shka pritët për ty në keqë. Qendra për trajtim të qenëve ndacak është para partë të funksionalizohej para 2 vjetëve. Më 2022 ishin ndarë afro 356.000 euro. Por nga komuna u tha se si pasoje motit të ligë, punimet ishin ndërprerë. Drejtori i shërbimeve publike Bekim Brestovci premton që ky projekt të përfundoj në vjesht. Qendra veterinarisë i ka edhe 2 veterinarë të punësuar dhe ka edhe stafin teknik. Kemi blerë edhe veturat të cilat të përdorën për kapjen e qenve. Kemi kontraktuar edhe një qendër të veterinarisë e cila do e ketë në bikqyrën e kësaj qendre që është pastaj publike. Por njëkohësisht pritet, si mas prognozësimi, deri në fund shtatorit që të kemi çdo gjë të përfunduar dhe të fillojmë pastaj nga tetori evakuimin e qenve nga hapësirat publike, nga sheshët, nga rrugët, para hyrjeve të shkollave, para hyrjeve të ndërtesave. Mjaftë të nevojshme, këtë qendër po e sheh avokati Arjanit Koci. Problemi i qenve të rrugës po shkon ty u rrit, është e papranueshme qenë me sulmu njerëz, por edhe me i shvaros nuk mundemi. Strehimorja është vonu, po si thonë ma mirë vonë se kur, mendoj që është shumë e qelluar. Në kryeqytet janë diku rreth 5.000 qenë ndacak. Komuna i subvencionon nga 50 euro në muaj të gjithë qytetarët që adoptojnë nga një të tillë. Brestovci tha se ata inspektohen çdo 3 muaj dhe se nuk është hasur në keqpërdorim të subvencioneve.